Gjimnazi ose Kuka në Shkodër është përfshirë në një projekt ambasades amerikane në Tiranë për të rritur angazhimin në sporte e veçanërisht në lojrat me dorë. Për këtë qëllim, mes nxënësve dhe mësuesve të këtij gjimnazi, të njëjtën ishin edhe dy sportistë, të cilët zhvilluan një bashkëbisedim për sportin e basketbollit dhe më pas kanë marrë pjesë edhe në një ndeshje. Shkolla ose Kuka është kthyer një shkollë qendër komunitare dhe në kuadrin e këtij projekti, shkollë qendër komunitare, ne sot kemi organizuar një aktivitet me të, i cili mbështetet nga IDM-ja dhe në bashkëpunim me ambasadën amerikane. Çoku thotë se ky bashkëpunim do të vazhdojë për një periudhë kohe të konsiderueshme. Fal këtyne dy mbështetësve tanë, kanë ardhur dy lojtarë të NBA-t, të cilët po zhvillojnë një takim thjesht për përvojat e tyre në fushën e basketbollit, për teknikat dhe trajnimet e tyre. Dhe pastaj do zhvillohet edhe një ndeshje mes dy ekipeve të shkollës sonë, pra si për vajza, ashtu dhe për djem, ku pjesëtar të tyre dy ekipeve do jenë edhe vetë dy lojtarët e NBA-t. Gjimnazi ose Kuka në Shkodër, krahas mësimdhënies, ka ardhur gjithnjë duke rritur angazhimin edhe në aktivitetet sportive, ku shquan për një shumëllojshmëri sportesh.